Kështu leje për atë. Qyre, e, çka keni bo ju, që? Albin Boba. Ah! Ah! Këtë ta ka pështue. Ama mu që të ta. Komi shqiptar. A, a, e vja, e vja, e vja, e vja, e vja. He. Moje, ti, jo ti jashtë. Maliqi tha. He. Qysh që tu krejt. Ju faleminderit. Maliqi tha e ka përça. Ja, ja. E ka përça popullin. Që është? Albini, he, a tha e ka përça popullin. Albini, a ka ka përça? Albini ka bon dallavere. Albini ka bon pore e me fitu dallavere. A që ky u kon Ktheja ka kamera pas ashu. I pari president. Ka kamera ktheje se e pe kthen ashini ka kamera. Po, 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 që janë. Albin Adhetarja, kë, jo Po, Albin Baba, po, Albin po, që ky u Adhetari. tha i sen zynë. Albin Adhetari. Ju popull vlerësone. Ti the poshtë, Albini të përça popullin. Albini ka përça PDK-n me Serbi për veriun Çfarë? edhe Trepçën. Që të përçami i ka bo dhe jam ka prish pazarin. A flashim me po? E, qënë këtu. Babgjyshi jem, babgjyshi Hashim Thaqit jam këtu. Të dy të altijat brezi kam pas rahme shpisë. Po, si shukrere të seri. A ky babgjysh të Albinit s'ka as bab të Albinit, se baba i Albinit ka punu në UNMIK. Unë një dy muj kum hec me ta, i rëzajsh me gjipat e UNMIK-ës, baba i ti në UNMIK të punu. Që si dallavergjije Albini. Po. Dallaveret madhe ka po, ka E bo këtu- Albini që ja, këtu ja, unë ja jam me prishi Hashimin. kumarin PDK-s me Serbi, Këtu ja jam me prishi Hashim Thaqin, pazarin me e, presidentin. E po e thotë, Trepçës, a? jam ka prish pazarin a? Trepçën. Po, a? Vučići i kish dhonë 1 miliard e 600 milion. Media serbe po thojnë, ata për sa po rrehen për ditë në parlament. Edhe Sadrik Për tha... me rrëzu Albinin. Po tash edhe njëherë. Opozita rrëzoi Albinin tash. Jo, jo. Po, po. Opozita s'ko faj. A e di kur thej ke PD klysha, LD klysha, A klysha. E tash ti hajde jepni votat. Mirë e ka bo opozita. E- e jo që Ky keni është thonë- prenumsi. e jo që keni Ky thonë ka veç shi e- dy gra për që e dhetin He, aty. PD Kërë Kuqa- ti kamerman, he, rrëkë bro, dhe bro. që tonë. A PD Kuqa, PD Kuqa pas ka dhimë që ka A thonë, he, o ti. PD Kuqa që ka thonë Vetëvendosja, të ka dhimë, Recep ajo Selimi është e është i vërtetë. Vetëvendosjes. Unë jam lut katrit, inshallah, Allah e lutna sonte, Amen. gjithë lutna, inshallah lirë unë se janë Amen. pa fajshëm, të katrit. E këta vend, këta bojnë lutje, këta mashtrus, me Albin Kurtin bojnë lutje, u dënushin. Ja, unë kam thonë inshallah jo, ja, unë kam thonë inshallah E, jo. Shukria, ja He. pas ka si zoti menën, po dhe inshallah s'dënuhen, ne e konë këtë LDK, tash u kthyn Po, Vetëvendosje, dekër u po. tash po thot, inshallah s'dënuhen, një ditë ka me thonë Malesha kuku për mu që kum lajnë Vetëvendosje te tash, që ky ka me ropi. Besën po të japi. Siguron, se unë dy muaj ditë kum e hisë me ta. Besën po E, u të japi, nëse del një maj mirë, maj meq, ma dhe tarë Salvini, E, ka me votu. këtu unë jam Po me një po një bashkishin s'ka tem. ma dhe tarë, ma E ky, patriot, ma dhe tarë me Salvini. thesha unë S'ka. shtatë Po, a ka dalë se pe Po, kresni s'ka burë, se ka fotografi. burë. Ha? Vallo edhe me më rrej, sonte Ja, që keni nisë. Po, dhe unë po them, hej, veç është, veç është, e kam shok se pa rresë e kisha lonë. A më në shapo, ti ma i vjetër je. O, i kam një dy ditë me për qëta. O, për të e kam qetë pikën e keqe, s'guxo ky me më kthy dorë. Jo, a? He, me të vërtetë, ai, Ja, ai, pikë keqe Ademi ju. atëherë në që studio Po, ku ka pare. pasur, pa rrende ti budall. Kur far pikë Po, e telefon keqe e të Unë e nuk kam, ekziston. e kam edhe një surprizë sonte interesante, jam kuptu edhe një këngëtare, është për me ja bo shyret, edhe u menova me ja vlo surprizë, po ju e po, të më diktu se jeni dreqën. Edhe të leq jeni po edhe jeni të meqëm. A e ftojmë sonte është një këngëtare interesante me ngu një këngë, a ban? Qysh? Një këngëtare jam kum thirrë me knu një këngë. Këngëtar? Po, këngëtare. Po, po. Pse jo? Hajde e ftojmë me neve sonte Linda Morina, e ftojmë.